Ekspozita e Ismail Lulanit do të qëllonte të ishte pasqyra e një artisti, doktor i shpirtrave, siç do ta quante kuratori Helidon Haliti, që shëroi vjeshtën, shëroi dimrin dhe ngrohu me ngjyrat artin shqiptar. Ekspozita ka nisur si projekt në mendjen e kuratorit, në bashkëpunim me të bijën e talentuar të piktorit, Ori Lulanin, shumë vite më parë. Besoj fort në fuqinë e artit dhe duke besuar në fuqinë e artit, besoj shumë edhe në pavdekësinë e artistit. Dhe mendoj se i madh shpirti i tij ndodhet këtu. Tregoja që kishte 20 vjet pa parë nëndër, pothuajse edhe pe para 3 ditësh. Kjo është e vërtetë. E thash thjesht para 3 ditëve që kisha shumë kohë që më mungonte dhe u afrodhëm për çafoj dhe kash tha, ja dolëm. Drejtori i Muzeut Kombëtar Dorian Koçi ftoi vizitorët për të shijuar punimet e ralla të piktorit Lulani. Kam qenë dëshmitar i një pune të vazhdueshme që Ormira ka bërë për promovimin e artit së bashku me Helidon Halidin, me piktorin e shijuar Helidon Halidi, për sa i përket ekspozitave të ndryshme të hapura pikërisht në këtë sallë në Muzeun Historik Kombëtar. Por në të njëjtën kohë kam parë se sa me përkushtim është punuar për këtë ekspozitë, në cilën është kuruar çdo moment i caktuar, çdo detaj i vogël, deri dhe me surpriza me punë të diplomës piktori Ismail Lulani, të cilat për një pjesë madhe publikut dalin për herë të parë. Ministri e Kulturës Elva Margariti ndihet e lehtësuar që në prag të rikonstruksionit të Galerisë Kombëtare është muzeu ai që hapi dyert për piktorin e shquar. Është një moment reflektimi për gjithë ne, sepse kemi një koleksion i cili vjen nga vetë familja, tregon një përkushtim, tregon një patjetër një sfidë edhe një vështirësi që vetë familjarët kanë arritur ta çojnë përpara dhe kanë ruajtur një thesar shqiptar. Një prekje shpirtërore që nuk lidhet besoj vetëm me faktin e të qenit pjesëtar i familjes dhe për këtë arsye kanë ndjerë detyrimin moral, por i kanë dhënë kombit në një farë mënyrë, i kanë dhënë një kontribut të çmuar. Dhe në këtë rast dua ta them me plot gojë që ne jemi vetëm mbështetësit e vegjël, sepse punën më të madhe e kanë bërë vetë njerëzit. Ne jemi ata të cilët duhet ta lartësojmë këtë moment. Shumë llojshmëria e punëve dhe trajtesa e objekteve dhe subjekteve të veprës e veçojnë Ismail Lulanin nga të tjerët. Ku është ajo thyerja e madhe, hapja e madhe e Lulanit në rrymën e realizmit socialist si piktur? Në vitin 1986 ka qenë prezantimi im i parë me Lulan në Galerinë e Arteve, ku ishte ekspozita e traditës së Nëndorit, dhe të jemi sinqert, unë vetëm realizëm socialist nuk pash tek ai piktor. Ndërkohë që ishte gjithçka shablon, aty kishte pas një piktor të magjishëm me ato laskat e papara, të cilat kishin një gërshetim të jashtëzakonshëm të vlerave dhe të antivlerave, gjë që shumë e rëndësishme në pikturë dhe në rastin konkret antivlera quaj qetësinë e tablos. Gjë që ishte ndaluar në tablot e socrealizmit duhet të vlerësoje, si më thën, atë që quhet thjesht propaganda. Te Lulani nuk shikon asnjë gjë të tillë. Me shumë elegancë i është mangur kësaj. Pas shumë vitesh mungesë, vizitorët e panë të rikthehej piktorin e paharruar, atë që ngriti në kultartin dhe gdhëndi një mbiemër të madh, Lulanët Muze.